Është zoti Denis Deliu, ish oficer i forcave speciale, është deputeti Partisë Socialiste Shtantar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare dhe bashkë me të do të analizojmë ngjarjet e ndodhura në Gramsh, por edhe në Poliçan, e cila duket se është lënë pak larg vëmendjes opinionit publik për shkak edhe të zhvillimeve që karakterizojnë ngjarjen e Gramshit. Në Gramsh kemi të bëjmë me tre persona të arrestuar, ndërsa tre çekët në Poliçan diqen në gjendje të lirë. Megjithatë do t'i analizojmë së bashku me zotin Deliu. Mirëserdhët në studio. Ata nisti me Gramshin, fillimisht duke qenë se dëgjuam edhe përmbajtjen e asaj që ka thënë babai i Mikail Zorin. Ai thot se kemi të bëjmë me një keqkuptim monstruoz dhe jo një tentativë spionazhi, jo spionazh në Gramsh. Ju si çfarë mendoni, çfarë ka ndodhur me këta tre shtetas, çfarë ka ndodhur me Gramshin? Po, unë në radhë parë ju falenderoj për ftesën, është hera parë që marr pjesë në studion tuaj. Për sa i përket deklaratës së babait Mikail Zorin, kuptohet, ai është një baba dhe normalisht duhet ta mbrojë dhe ta justifikojë djalin e tij. Për sa i përket veprimeve të tij, veprimet të bëjnë të dyshosh si veprimtari spionazhi. Grupi hetimor i policisë kriminale, policisë shtetit, por dhe i prokurorisë Elbasanit dhe shumë shërbimit sekret ushtarak dhe shërbimit shish në Shqipëri kanë ndihmuar njëri tjetrin dhe kanë analizuar çështjen dhe veprimet e tre shtetasve të huaj dhe kanë dalë në konkluzionin duke ndihmuar prokurorinë e Elbasanit për çuar akuzën në gjyq si veprimtari spionazhi. Të bën të dyshosh sepse nëse do të ishin me të vërtetë vetëm turist apo blogger, ata nuk do të kishin nevojë të sulmonin forcat e ruajtjes së objektit në Gramsh. Fakti që ata kanë sulmuar është diçka që nuk shkon. O janë zbuluar dhe nuk e prisin, plus që masat që ata kanë marrë për të mbrojtur kundër forcave të sigurisë, pra duke përdorur një sprajt neuroparalizus, do të thotë që kanë qenë të mirë përgatitur për të fotografuar apo për të marrë dhëna apo pamje filmike të uzinës Gramshit. Fakti që një prej antarëve të grupit, pra Zorin, ka pranuar se është kontaktuar nga shërbimet sekrete e ruse, duhet ta trëm shtetin shqiptar dhe këtu kanë parasysh gjithçka ata kanë dokumentuar përmes aparatëve që kanë patur me vete, foto, video, nuk e di se çfarë përmbajnë këto aparat. Shteti shqiptar normalisht duhet të marrë masat e tij për të parandaluar të tilla veprimtari, por nuk është se duhet të trembet, pasi kjo është një uzinë që nuk është në funksion të plot të saj, pra ka qenë dikur, tani janë pjesë të vjetra ose shërben për demontimin e armëve të ndryshme. Dakor, po thuhet që ata kanë fotografuar edhe objekte të tjera, si për shembull hidrocentrale, rrugë, ura. Po, këto janë gjëra që janë në hetim të dosjeve dhe normalisht duhet të hetohen shumë mirë dhe të analizohet e gjithë veprimtaria e këtyre apo njerëzve të tjerë që nën petkun e turistit veprojnë në Shqipëri. Normalisht në Shqipëri është një vend i hapur, një vend të mik dhe nuk mund të mbyllet. Ne izolimin e kemi lënë pas dhe turizmi do të vazhdoj, por Shqipëria duhet patjetër që të fuqizojë strukturat e inteligjencës të zbulimit dhe të parandalimit, por dhe të neutralizimit dhe të arrestimit. Unë mendoj që Shqipëria i ka kapacitetet dhe normalisht strukturat punojnë dhe rasti i fundit, pra strukturat e sigurisë kanë vepruar. Ata të tre nëse nuk do ishin ndaluar nga forcat ushtarake që mbronin objektin, nuk do merrnin vesh dhe nuk do të kishim një dosje apo nuk do të kishim këtë lloj zhurme që po bëhet me drejtë edhe në median shqiptare. Po ngjarja në Poliçan, mendoni se ka të njëjtën prapavi? Edhe ngjarja në Poliçan, këto kanë qenë dikur objekte të rëndësisë shumë të veçantë për shtetin shqiptar, por ushtria shqiptare në kuadrin e reformimit të saj dhe të futjes NATO sa ka ardhur duke u zvogëluar, duke u bërë një ushtri profesioniste dhe shumë baza apo reparte ushtarake nuk janë parë të arsyeshme dhe nuk kanë marrë vëmendjen e dur për shkak se numri i vogël i ushtrisë, pra Shqipëria dhe ushtria shqiptare kanë pas diku tek 1000 sa prona ushtarake që mbroheshin e ruheshin, tani janë më pak për shkak se disa janë hequr nga plani i përhapjes të ushtrisë shqiptare apo shtetit shqiptar. Megjithatë,
unë mendoj që kjo ngjarje, por dhe të tjera nëse po hetohen nga organet lisë zbatuese shqiptare, duhet patjetër të mbahen në mbikëqyrje dhe të analizohen mirë dhe të paraprihen veprime të tilla. Shqipëria si një vend mik dhe partner i NATO-s dhe i SHBA-s normalisht ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm, sidomos në luftën e fundit me Ukrainën, duke dënuar dhe duke qenë në çdo vendimarrje pranë SHBA-s dhe vendeve të Unionit Bashkimit Evropian, duke marr masa shtesë për izolimin e Rusisë dhe normalisht shtetet jo mike si Rusia apo shtetet tjera që nuk janë dashamirës të NATO-s dhe vendet bashkimit Evropian, normalisht do të rrisin influencën e tyre dhe të operojnë në nënpetkun edhe turizmit që të rrisin spionazhin në Shqipëri. Çështja është si të mbrohen këto vende? Diskutoni, për shembull, ju jeni antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, diskutoni pikërisht për këtë, si të mbrohet Shqipëria nga tentativat e kësaj natyre? Po, Shqipëria ka dy shërbime shumë të rëndësishme sekrete. Njëri është SHISH, që quhet Shërbimi Informativ Shtetëror. Tjetri është AISM, Agjencia Inteligjencës Sigurisë dhe Mbrojtjes, që është në varësinë e Ministrisë Mbrojtjes. Po, janë të trajnuara nga vendet aleate dhe marrin dhe japin dhe shpërndajnë informacion. Dhe çdo veprimtari ata punojnë në bashkëpunim me vendet e NATO-s. Në këtë kuadër, duke trajnuar dhe burimet njerëzore, por duke edhe u mbështetur me logjistikë dhe vlera financiare, unë mendoj që të dy këto shërbime kryjnë një punë cilësore këtu në Shqipëri. Pa dyshim që raste si ky i Gramshit apo të tjera që ne ndoshta nuk i dim, duhet të mbahen mbikëqyrje, të punohet më tepër dhe normalisht strukturat e sigurisë, por edhe ne si deputet, sepse për fat keq politika pas para shumë vitesh nuk ka qenë e fokusuar 100% në mbrojtjen e sigurisë kombëtare. Pra e ka parë një çështje dytësore, duke mos investuar dhe duke mos i dhënë interes apo rëndësinë e duhur reparteve apo ish-bazave ushtarake. Unë mendoj që ka ardhur koha. Kjo ka ndodhur në fakt në gjithë Evropën, sepse duke mos pasur luftë, shtetet nuk investuan në sigurinë kombëtare, por investuan në sektor ku ata mendonin. Tani situata ndryshoi për shkak të agresionit rus dhe mendoj që edhe Shqipëria duhet hedhi hapat dhe të investojë më tepër në strukturat e sigurisë kombëtare, sidomos në parandalimin, zbulimin dhe neutralizimin e veprimtarisë spionazhit apo të akteve terroriste, sepse e gjithë bota tani nuk është në siguri të plotë. Është e prisht ndaj këtyre akteve. Zoti Deliu, ju keni qenë dikur oficer i forcave speciale, pra jeni njohës i mirë i këtyre situatave, duke marrë parasysh deklarimin që ka bërë Zorin se është rekrutuar nga shërbimet sekrete ruse, të cilët kanë kërkuar informacion për Shqipërinë. Lind natyrshëm pyetja, për çfarë duan rusët informacionin që kanë ish uzina tona, ku nuk bëhet asgjë përveç se demontohen tek tuk armë? Kjo pyetje është me të vërtet shumë e rëndësishme. Rusia normalisht pas agresionit mbi Ukrainë, shumë shtete kanë vendosur blokada kundër saj apo diplomatëve që ajo dërgon. Në shumë ambasada, kjo ka ndodhur në ambasadën, edhe në ambasadën ruse këtu në Tiranë, pra shteti shqiptar ka dëbuar në vitin 2018 dy diplomatë rus si rezultat i veprimtarive agjenturore që Shqipëria i ka mbajtur mbikëqyrje dhe nuk përputhëshin me statusin e tyre diplomatik këtu në Shqipëri. Po një janar të këtij viti ka dëbuar dhe një diplomat tjetër rus. Kjo tregon që Rusia është e fokusuar tani në sidomos në Ballkan. Por në Shqipëri akoma dhe më tepër, sepse thash Shqipëria ka një rol shumë të rëndësishëm si në Këshillin e Sigurisë, Këshillin e Sigurimit ndërkombëtar, ashtu në NATO, por dhe në stërvitje të ndryshme, Rusia është e fokusuar tani për të vëzhguar nga afër forcat e NATO-s, taktika, teknika dhe procedura që ata ndjekin. Dhe në vitin që shkoi, në stërvitjen më të madhe që u zhvillua këtu në Shqipëri nga Defender Europe 2021,
kemi pasur dy shtetas rus dhe 5 shtetas çek që janë kapur nga policia shqiptare duke vëzhguar apo duke bërë foto apo duke marrë dhëna për mënyrën se si trajnohen forcat amerikane apo forcat tjera aleate këtu në Shqipëri. Pra Rusia normalisht duke qenë që Shqipëria është vend i NATO-s, i qëndron pranë kësaj këtij vendi. Sot jo mik, normalisht Shqipëria është vend antar i NATO-s dhe normalisht ndjek politikën e NATO-s dhe vendeve antare të Evropës. Po, fakti që ndërsa Ukraina u kujdes për shtetasin e vetë që u arestua në Shqipëri, ajsa kontraktoi një familjarët e ati kontraktua një avokat shqiptar, Rusia nuk u bë e gjallë as për të ndihmuar antarët e vetë, familjarët e vetë, shtetasit e vetë, për qoftë edhe për të mbrojtur me një avokat. Ju e dini që u caktua avokat kryesisht për dy shtetasit rusë. Çfarë do me thonje ka kjo për ju? Çfarë të regonë? Në rastin konkret, nëse ata do t'jen antarë të shërbimit sekret apo të rekrutuar të shërbimit sekret, procedurat i kanë të qarta dhe bëhet një mirë planifikim para se ata të marrin përsipër operacionin, ku është e përcaktuar edhe kjo fazë, ku ata janë arrestuar. Unë mendoj që gjithçka do dali gjatë hetimit ose pas përfundimit hetimit. Besoj dhe kam dyshimet arsyshme përderisa policia shqiptare dhe prokuroria kanë vendosur në akuzën e tyre. Pra një ndër pikat e spionazhit, unë mendoj që ata kanë diçka. Kanë diçka në vërimtarin e tyre. Plus që thash lidhem një pikë shumë e fort është fakti që ata kanë sulmuar ushtarakët shqiptar. Nuk kishin, pra ka shumë turistë në Shqipëri që vizitojnë bazat që janë braktisur apo repartet ushtarake, por edhe kur janë ndaluar nuk kanë sulmuar forcat e sigurisë apo forcat ushtarake. Në rasti konkret ka ndodhur diçka tjetër. Dhe në momentin e administrimit provave na del që ata kanë shumë prova, shumë pamje filmike, shumë foto të objekteve të rëndësishme që janë të rrugave të, apo hidrocentraleve, urave të rëndësishme. Kështu që unë mendoj që hetimi do të sjellë një rezultat pozitiv si për forcat e sigurisë, por dhe për forcat e shërbimeve sekrete këtu në Shqipëri dhe do ndihmoj që ne të bëjmë një analizë të thellë, por edhe politika shqiptare, edhe kuvendi, që të marrin masat e dura, që Shqipëria të ndjetë sigurt dhe t'i parandaloj të ngjarje. E shikoni të njëjtë situatën me Gramshin atë të Poliçanit, apo jo? Nuk mund ta them këtë për shkak se turistët në Gramsh kemi një sulm direkt me spray paralizues. Në Poliçan kemi një dëmtim, le të themi, të portës kryesore, drynit të portës, të një nga portat, një nga portave të uzinës. Po, por atje kemi tre çek këtu. Atje kemi diçka tjetër që nuk janë sulmuar forcat e sigurisë, pra nuk është. Po është dëmtuar. Është dëmtuar porta. Godina, le të themi. Është dëmtuar porta. Faktikisht atje është një zonë kufizuar ushtarake, ka tabela, ka rrethim, ka rregulla, por turistët këtu në Shqipëri duke gjetë hapësirat e duhura ndoshta, duke parë mangësi, duke parë edhe mangësi patjetër që Shqipëria ka dhe mangësi, themi të vërtetën, ata shfrytëzojnë rastin dhe futen. Unë mendoj që është në çështje edhe ata mund të jenë vërtet turistë tonë ju. Unë mendoj që është në çështje në hetim, ata janë lënë të lirë edhe po hetohen, varet nga administrimi provave, nga mbikëqyrja e telefonave apo pajisjeve që atyre janë gjetë, që të merret një vendim nga ana e prokurorisë shqiptare. Përderisa ata janë lënë të lirë, nuk mund të, patjetër që janë dyshuar për vërimtari spionazhi, por nuk mund të themi që janë agent apo të infiltruar të shërbime sekrete. Me këto ngjarje, zoti Deliu, arsënuar siguria kombëtare e Shqipërisë? Siguria kombëtare është një kontekst shumë i gjerë, shumë i madh. Unë nuk mendoj që cënohet siguria kombëtare për shkak se tre turistë futen në një bazë ushtarake. Ne duhet të përgatitemi dhe mund të kemi sulme të tilla në baza apo në për objekte të rëndësisë veçantë. Prandaj janë strukturat e sigurisë, trajnohen, bëjnë briefingje, marrin masa, shtesë.
Unë mendoj që ne duhet të jemi më vigilant. Mendoj që duhet të jemi më vigilant. Ushtria shqiptare, policia shqiptare, shërbimet e inteligjencës, por dhe ne politika, duhet patjetër të ngrihemi në nivelin e duhur, të japim rëndësinë e duhur mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare. Është shumë e rëndësishme, thash, ka shumë vite që ishte lënë në harres nga shumë shtete, jo nga Shqipëria, por dhe nga Shqipëria. Ne duhet patjetër që të plotësojmë 2% e GDP-s për ushtrinë shqiptare. Shumë e rëndësishme është një kusht i NATO-s, por realisht me qeverisjen socialiste, ne vit pas viti po rritemi dhe në 2024 është premtuar dhe nga qeverisja e kryeministit Rama që do plotësohet kjo përqindje. Kjo përqindje pastaj do rrisi cualitetin, do rrisi aftësitë dhe mbështetjen logjistike për forcat armatosura. Në kuadër të marrjes së masave për të mbrojtur më shumë se ç'ndoshta jemi të mbrojtur, a mendoni se duhet të ndryshojë edhe vendimi i kryeministrit Rama për të lejuar shtetas ruse Ukrainas të hyjnë lirshëm në vendin tonë? E thash edhe pak më parë, Shqipëria është një vend i lirë, është një vend i hapur dhe ne nuk mund të izolohemi, por ne duhet fokusohemi që të forcojmë strukturat lizbatuse, shumë rëndësishme. Duke forcuar strukturat, ne parandalojmë të tilla ngjarje. Për sa i përket shumë shteteve që kanë vendosur vendosin e vizave me Rusin, janë disa shtete që janë direkt në kufi me Rusin, që kanë konfliktin shumë pranë, si që është Lituania, Letonia, Polonia. Në rasti atyre nuk është i njëjtë me rastin e Shqipërisë. Unë mendoj që Shqipëria një ka gjitha kapacitetet dhe mundësit që mos vendosi viza me turistët rusë, duhet mendohet pa tjetër nga të gjitha struktura, duhet peshohet mirë vendimit, analizohet në gjitha kushtet dhe situatat para se ne të vendosim regjimin e vizave. Unë mendoj se turizmi e ndimon Shqipërinë dhe e ndimon të eci përpara në zhvillimin e tij. Dhe unë besoj që nuk duhet të bëhen barrierë me viza turizmit që ne të parandalojmë agentët. Unë mendojmë që me struktura, me investimin në kapacitetet njerëzore dhe në vigjilencën e strukturave të sigurisë, mendoj që mund të parandalohen të tilla ngjarje dhe Shqipëria mund të jetë më fort, më mbrojtur. Sepse ne kemi gjitha mundësit, ne bashkëpunojmë me të gjitha vendet antare të NATO-s, japim dhe marrim informacion, njëkohësisht dhe kjo çështje po hetohet në bashkëpunim me informacionin dhe partnerët ndërkombëtar, që do vërtetohet, do vërtetojnë në regjistrat që ata kanë, që Mikail Zorin është agent apo jo, ose njerëz të tjerë, sepse ne i kemi dhënat të paktën ata që futen nëpërmjet rrugës tokësore apo nga aeroporti Rinas apo nga porte të ndryshme, i kemi dhënat e këtyre. Edhe drejtoria e kufijit të migracionit, drejtoria e policisë shtetit, shërbimet sekrete bëjnë një hetim mirëfill të njerëzve që futen. Unë mendoj që Shqipëria i ka kapacitet dhe më duket një vendim ekstrem ndalimi dhe vendosja e vizave për turistat rus. Unë mendoj që duhet të rrisim vigjilencën, por jo vendosjen e vizave. Unë ju falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak.